Lidhjet shqiptare me Amerikën. Kujdesi një shqiptareje për familje të ushtarakëve Amerikan. Besat Afilaj në krye të organizatës e familjeve ushtarake Amerikane. Takimet të rregullta të saj në shtëpinë e Bardhë. Ka njëherë me prezidentin, ka njëherë me Dr. Biden, gruën e vet, se edhe ajo bën shumë punë për familjet ushtarak Amerikan. Takimet e saj me ushtarak që kanë shërbyrë në Kosovë. Shumë po gëzohen kur po marrin vesh se jam shqiptare Kosovës. Një profesioniste e fushës, një grua amerikane, një nën tipike shqiptare. Besat Afilaj për gratë dhe vajzat në Kosovë. Kur të thëtë dikush jo, ta kanë mshelë që derë, të veç hecë pak mane dhe hinë për dretare, se nuk gëzën kush me thonë si jo nuk mundësh. Besa nga një familja dhetare e filantrope. Për këto dhe të tjera, të djelen e emisionin për bashka dhetar prej orës 21 në Radio Kosovë.